俺もだ。ダサシドフィトよ。やみま。すよれ。うんば。あとラフト。ピカとラフト。俺もブシャカってたにもうとあるけしばい。Po, e, shiko, të t'i sjell vaj lekët pas taj, do më fyesh dëmbët, do më fyesh dëmbët, o, djali. Alo, s'pu ju t'gjoj, ra linja. Djali, do e bëjmë pak pagesën, 970.000 lekë. Do t'jap vaj 1 milion, la. Do t'jap vaj 1 milion, se unë edhe me matematikën nuk jam mirë, se jam zënë që në klasht zdyt me matematikën. Po. Shumë mirë, falim dhe. O, motra, hajtë qëtu. Doja japë që këti ato 970.000 lekë. Jo, jo, s'kam parositur, Gjo. O, djali, kam mundësi lekët se duhet pikë, jo. Hadi këtë përshë. Zotri, ta njëse bjen keqë, ne lekë nuk kemi, po kam një zgjidhje. Merë këtë palaco me zorë edhe të ta shluj borgjin me punë.